Në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar u promovua pajisja e re mjekësore për repartin ginekologjik obstetrik, e siguruar përmes partneritetit ndërmjet Ministrisë së Shëndetësisë dhe organizatës Project Hope. Në këtë ngjarje morën pjesë Ministri i Shëndetësisë Azir Aliu, ambasadorja e Gjermanisë Petra Drexler, si dhe përfaqësues të projektit Hope. Ministri Aliu theksoi se bëhet fjalë për një donacion të rëndësishëm që do ndikojë drejt për drejt në përmirësimin e shërbimeve shëndetësore, veçanërisht në kujdesin për nënat dhe të porsalindurit. Realizimi i projekteve në shëndetësi është shumë i rëndësishëm, është shumë domethënës për çdo qytetar ku jeton. Slogani jonë e dini që është shëndetësia më afër qytetarëve. Sot është edhe një projekt që bashkë me partnerët ndërkombëtar me shtetin gjerman, po realizojmë këtë, le të themi, infrastrukturë teknologjike në departamentin për nëna dhe fëmijë, do një institucion i cili vërtet është shumë i rëndësishëm për qytetin e Gostivarit. Ky projekt është rreth $500.000 amerikan i cili investohet në 4 qytete, pra në Struk, në Gostivar, në Veles dhe në Strumic, në të njëjtët reparte. Pra aty ku kemi boshllëqet teknologjike ne i kemi definuar dhe tani bashkë me partnerët ndërkombëtar bëjmë realizimin e tyre hap pas hapi, kështu do të vazhdojmë në të ardhmen. Edhe një herë faleminderit shumë Project Hope dhe të gjithë partnerëve, gjithashtu edhe ambasadës dhe ambasadores gjermane në shtetin tonë. Emilia Dukovski, zëvendës menaxhere rajonale e projektit Hope, theksoi se organizata prej vitit 2016 është aktive në Maqedoninë e Veriut me projekte që lidhen me shëndetin e nënës dhe fëmijës. Konkretno во овој проект се донирани опреми за... Në kuadër të këtij projekti janë donuar pajisje për 4 spitale, në Gostivar, Veles, Strug dhe Strumic. Vlera totale është rreth $500.000 dhe përfshin shtretër për lindje, inkubator dhe pajisje të tjera të nevojshme për përmirësimin e kujdesit shëndetësor. Ambasadorja e Gjermanisë Petra Drexler e vlerësoi projektin si një shembull të bashkëpunimit të suksesshëm ndërmjet institucioneve, donatorëve dhe stafit mjekësor. Das ist ein tolles Beispiel, was man an langfristiger Wirkung erreichen kann. Ky është një shembull konkret se çfarë mund të arrihet kur ka bashkëpunim mes donatorëve privat, kompanive dhe institucioneve. Njëkohësisht, merit e madhe u takon edhe punonjësve shëndetësor, që me përkushtimin kryejnë punën e tyre. Në kuadër të donacionit, Spitali i Gostivarit ka përfituar 2 shtretër për lindje, aparat CTG, aparat ekografie, aspirator, inkubator për foshnjë dhe pajisje të tjera mjekësore në vlerë prej rreth $130.000. Ndryshe, në repartin ginekologjik të spitalit, realizohen mbi 400 lindje në vit dhe rreth 1000 kontrolle dhe ndërhyrje, çka e bën këtë investim veçanërisht rëndësishëm për përmirësimin e shërbimeve shëndetësore në rajon.